Ona, ule revolën. Ule ti. Ule. Ule se po të vrajnë ven. Ku je? Dil po thom. Kush m'i prek votë e mia? Pulat janë të mia. Po më duket ti din diçka veç s'i kam kallzu. E për çka është? Për hanën besë. Ai, bab, po ku di unë ma shumë se ti? Domethonë s'i kam shef kurgjo, a? Eci, eci unë. Ec, për shpi, Eci se ftohtë ka ka unë. Shkoj, shkoj. Ec, ec, hajde. Ik shpi. Unë e mirë, kallzom për çka më ke thirrë. E, për çka? Po du me ditë, sa e njeh hanën ti? Grujën tonë do burrë. S'kesh, sa e njeh, special prokuror, që mirret me trafikimin e qenieve njerëzore, të krimeve të randa. Po. Oj, zot, për spionazh, o uk, spionazh. Nëse më lyp mu qe ku jam. Po, pa, besë? Ku jam, Ku jam? Ato dy janë konë shpiuna të Serbisë. Po, edhe juve kanë desht me jau zonë pritën, Policia e Kosovës me ministrinë kanë lidhje me këtë punë.